16 vite, Interex në Kosovë, vetëm nesë rështun, mishi bardh 1 kg, 1,95 €, monte 1,09 €, sole ice tea 59 €, sup pule 9 €, tuna 59 €, keks qaj 59 €, zbutës për roba 4 litra 1,89 €, gjoker pastrimi me pomp 3,49 €, tepi dhome 150x230 cm 19,99 €, gjemper për gra 6,49 €, pijame të poshme për meshkuj 1,49 €. Interex, ekstra lirë.